Te Karkaleci vetëm ai është, po erdhi Karkaleci vetë kryetari i bashkisë. Po kemi një kryetar që e ka marrë nga lojërat Edi Rama dhe e ka sjellë këtu. Ai është tamam si ai që ha bananet në ai. Majmuni, ja po t'ja them burri burri, majmuni me Arditin. Prandaj po i them, na premtoi për varret, tatimet i bëjmë i vam me vëllan atje edhe tha, s'kini punë ju do t'i bëjmë. Të shikoni, kanë ardhur, i kanë bërë, po të vini tani të shpijem 5 minuta atje, vetëm sa vinë 3-4 vetë atje, Vllajton edhe ngrihen edhe ikin, nuk duan të dinë fare. E nuk duam më na dy pleng shtëpi jemi, një bukë më tre ditë duam të bëj vllai. Neve nuk kërkojmë qeveri në këto gjëra. Po këta të kenë turp të vinë angazhohen, vjen kryetari i bashkisë këtu edhe tani nuk del fare. I vajta unë me vllan atje, çfarë do të them unë, neve jemi njerëz. Edhe kur vem që na pret në bashki, na nxjerr të tërve për jashtë, na ul aty në post ulet në karrige vetë çfarë keni ardhur, të pret njëherë në zyrë mor. Ne kemi pasur kryetar bashkie, po kanë qenë të nderuar për neve këtu. Po ky është fytyra më e poshtër që ekziston. Nuk ta them unë, po të ta thonë të tërë këta. Ky nuk e intereson, ky është bërë ashtu më për të për të rënë fizarmonikës, për të fotografuar si më fotografoni mua ata që këndojnë. E tani, ne mbaruam si njerëz, thotë, po turpi bosë, edhe që të vinë gazetarë, gjynah perëndia, mor, për këta pleq që kanë mbetur këtu, për juve kemi respekt. U faleminderit shumë që vini.